Faleminderit, faleminderit. Për cilësinë e punimit. Rosh, mirë. Ti je çuna, si kalon? Mirë si jeni? Mirë jeti. Si kalon? Respekt. Jetu bë punë pa pamën e përshkodur. Faleminderit. Jetu na pastrujnë kanalin, rrugës. Edhe kanalin. Ne përmbyton të tana. Gjithë po të pastrojmë gjithë kolektorët, mos përmbytemi. Mirakun që kam është që kur të ecet, kesh mundësi se ne kemi shumë probleme aty te pjesa përpara bashkisë, është me atë lloj aty është e pamundur me heq. Domethënë, gjithë problemi të jetë i bukur, po të jetë edhe funksional, edhe të jetë i rrafshët uniform.